Piksimi, përdorimi i presjes të fjalit e përbëra me në rënditje. Kujtojmë, presja shënon grafikisht një pushim të shkurtër brenda fjalis, ajo ndano se veçon gjymtyrë të një fjalit të thjesht ose pjesë të një fjalit të përbër. Përdorimi i presjes të fjalit e përbëra me në varet kërësisht nga vëndi që zë pjesa e varë në fjalin e përbër. Ndahen me presje Pjesët e nërënditurat të fjalisë për bërë që ndodhen për para pjesës kresore, për shëmbull, që jemi për pjekur shumë, presje, këtë e di. Gjithsa sa të regoha më lartë, presje, ndodhi dy vjetë të shkora. Kur ata u këthyën të hani, presje, kjo është pjesa pra e nërënditur e fjalisë së nërënditur kohore, thashe themit kishin mbritur para tyre, ta që temet këshin mëritur për atyrë është pjesa kërësore e kësaj fjallijet e nërënditur. Nga që si duroj pjesa e nërënditur shkakore e varur pra ndryshe e vendosur në fillim të fjallis, ndajt me presje, pra presje, i vajti drejtën e zyrë, i vajti drejtën e zyrë, pra është pjesa kërësore e fjallis e nërënditur shkakore. Dyë. Ndajnë me presje pjesë të në nërënditurat të fjalisë përbërë që ndodhe në mes të kryesores, pas tyre gjithmonë vjetë presje, lajmi që shokët e kishin fituar ndeshën presje e gëzonte. 3. Fjalit e nërënditurat më njërore e shkakore, kur hyjë në mes të kryesores, ndajnë me presje nga dy anët, për shëmbullë, muajnë e tretë, presje, me pretekst se lodhe shumë në punë, presje, agronomi u ala krasit e ndimësve të ti. Raste të tilla kemi edhe në fjalit kohore, për shembull, lotët, presje, si i kalonin në përqerpiket e dendurit të gjatë, presje, i rridhnin në përfaqjet e bardha dhe binin për mi e but. 3 Më falni 4. Fjalitë në nënditur për caktore në rastin kur për emri lidhor, i cili është në rastin gjinore, dhe fjalitë e varura nisin me një emër. Për shembull, shtriu dorën në drejtim të kodrave, presje, faqet e të cilave ishin taracuar. Dhe pika e fundit është fjalit e nërënditur a kushtore lejore në tri apozicionet e tyre, me gjithë se rruga i shte largë dhe e vështirë, asë një për e tyre nuk u këthyje. Me gjithë se rruga i shte e largë dhe e vështirë është fjali e nërënditur lejore, pas fjales vështirë, kundahet pjesa kërësore me pjesë nërënditur vendoset presje. Në qytetin tënë, presje, në arësha prap presje, do të të vizitoj në këtë rast, pjesa e nërënditur kushtore në arsha prap është vendosur në mes të pjesës kërësore të fjalisë nërënditur dhe në këtë rast ajo ndahet me presje. Nuk ndahen me presje, 2. Pjesë në nënrendituara fjalisë së përbërë në shumicën e tyre kur janë në rendin fjali kryesore fjali e varur, s'është as e rre, as e papritur pa, pa që kam para syve. Ai mezi gjeti një shitës ambulant që po shiste qershi. Gëzimit i erdhi mirë që askush tjetër nuk shpreu frikë. 2. Pjesët kryesore të fjalive të përbëra kundrinore kur gjenden në mes të pjesës së në nënrenditur. Në këtë rast nuk kemi përdorim të prezës as para as pas dyre. Për shembull cilin me ndonë të caktojmë komandant? 3. Fjalit e në renditura që limore që vim pas fjalis drejtu kur janë ndërtime pa liza dhe formën e pas kajores. Djali shënoj gojnë me dorë për të mbajtur të qeshurit. 4. Fjalit që limore me lidhën që kur vendosen pas fjalis drejtu përveç se kur fjalia drejtu se shumë e gjatë. Ti rriroj gjatë natën në dhomën e heshtur, që drita të mos ndërpritet kur, duhet të guxosh që të mos kesh frikë. 5. fjalitë në renditura shkakore kur fjalia kryesore ka si bërtham kallëzuesore togjet. Kjo ndodh, kjo vjen, kjo ngjan etj. Kjo ndodhi se nuk u kujdese si ç'duhej. Fjalit në nënditur a që ka në fjalin kryesore ndaj folet mjaft ose tepër, i se muri ishte tepër i dobot që të linde shtratin, dhe pika e fundit ose rasti i fundit është fjalitë në renditura krahasore bashk të bashkëlidhura të paparazis dhe ato të bashkëlidhura me ndaj foljen sa. Për shembull, rruga e gjatë duke i më e shkurtër se që mund të pandeni ju, nëzitova sa munda.